Punëtorët që agjerojë në komunën e Gjilanit do të shkurtohë orari rari punës për një orë. Kjo pas vendimit i cilë është marrë nga kryetari kësaj komune, Alban Hyseni. Nga data 24 mars e deri me data 20 prill, zyrtaret publik të administratës komunale të cilët janë me Ramazan do të afilojnë punën në orën 9 e do të përfundojnë atë në orën 16. Mirë po vendim nuk u pretë mirë nga disa analist politikë i merë më në rjetin social Facebook, u shprej se duhet të anulloj sa më shpejt këtë vendim që u shkurtonë orari në punës punojnësve të administratës, të cilët a gjërojnë. A i së gjëronë kryetarin që të aledzoj kushtetutën në para se të ndërmar një hap të tilë. Djekim deklaratën e ti. Kryetari Gjilani duhet të anulloj sa më shpejt këtë vendim që u a shkurtonë orari në punës punojnësve të administratës të cilët a gjërojnë. Ishtë dashtë me ledzu kushtetutën para se të bëjë këtë budalaki. Një reagim thuaj se të tjil e ka bërë edhe Halil Matoshi në po këtë rjetë social, i cili ka thënë se nëse nuk reagon vetë Ministria Pushtetit Lokal, si pas ligjit në mbrojtjet të kushtet të shmëris, vendimet e tjila për shkelit të parimit të lajcitetit të shtetit, mund të svidohet në edhe nga avokati popullit. Djekim deklaratën e ti. Stop milicisa moralit të vetë vendosës në përkomuna, ndalë Po më shkruajnë vjetra qytetarë se vendimet e tila kunder kushtetuese Për shkurtime në orarit të punës në administratën komunale me arsëtim Ramazanin, pos në Gjilan në nënshkrua edhe në disa komuna tjera. Si të sfidohet? Nëse nuk reagon vetë Ministria Pushtetit Lokal, si pas ligjit e nëmbrojtjet e kushtetot shmëris, vendimet e tila për shkelje të parimit të lajcitetit të shtetit mund të sfidohen edhe nga avokati i popullit. Një vendim të tilë ka qarkulluar në media se ka marë edhe komuna Kamenicës. Mirë po një gjithë të e ka demantuar kryetari kësaj komune, Kadir Rahimaj. A ka thënë, sas një vendim zyra kryetarit për këtë qështje nuk e ka marë. I njëti shtoj se derisa nuk ka vendim për këtë qështje, orari duhet të respektuar. Njëti ka reaguar në faqen zyrtare dhe komuna kamenicës, e cila thotë se procesi punës do të vazhdoj si zakonisht. Zyra kryetarit të komunës e kamenicës ka pranuar telefonatat vazhdojshme si dhe kërkesa për prononcime, për qështjën e lirimin nga orari si dhe shtyrën e filimit të orari të punës për administratën komunale për shkak të muaj të Ramazanit. Zyra kryetarit nuk ka marrë një vendim të tilë, si dhe procesi punës vazhdojnë si zakonisht në komunën e Kamenicës. Kryeministri Alvin Kurti shpesh është akuzuar për deklaratat e ti në përmendjën e religionit e ti fetar për përfitime elektorale. Pare disa dite, A ishte në një vënjë të një gurë themeli të shkollës filore të mes me të olët fanoli në Kamenic. E dërisa ishte duke bërë prezentimin e projektit, dëgjojë thirja e zanit në një gjami, gjë që bërë ja të të ndërpret fjalimin e ti, derisa të përfundojë thirja e zanit. Në anën tjetër, vizita kryministrit kurti në 25 vjetore në betejes së Glogjanit, ndaj Sërbis, vizit kjo që është mirëpritur nga ana e zotrit Haradinaj, që të dë kishin cakruar nga një gotë me rakit. Që vaprim e kryeministrit kanë gjallur reagime të shënta, sepse kjo ka ndodhur pikërisht në një muaj të shenjtë si ai Ramazanit.